E kuptoj, do të thënë kjo, ti si mendon, Pedro? Unë do përpiqem ta mbyll me këtë mendim. Po, dhe Mendoj se mbyllim videon, jam dakord, të mendoj se në përgjithësi shqiptarët zgjiqen shumë nga dhuna. Po harrojmë më pak më vonë Përse tjetë kjo agresivitet, ti bjo një ngjarje, dhe të dha versioni pari policisë, po themi, dhe të dha marrë për të vërtet absolute versioni policisë, po tu ka drejtësia ka një ecuri, ka një proces që duhet bëhet serios, duhet të shqipen gjithë gjërat, dhe pas procesit, dhe kur jemet vendimi i fundit, dhe përse i shumë herë nuk besohet ngjarje. Jo më ti direkt, me ti vozlëk, me pasionin madhë, mirja bënë. Dhe është shumë qenjëzore, shumë qenjëzore. Se po të ndërprerë në fakt, po se nuk është se e kanë bërë vetëm për grekun, se shqiptarët e kanë bërë në përgjithësi opinioni e kanë bërë edhe për shqiptarët, sepse mua shumë herë do më akuzoni këtu pro grek. Vetëm sa për të kuptuar, unë ndoshta jam i vetmi shqiptar, s'du me umburrë, po ndoshta jam i vetmi që kam vajtur nëpër shtëpiat. E shkodranëve që janë mbytur në det, në 2003, 2004 kur janë mbytur. Kam vajtur, kam organizuar dhe aq sa kam mundur, tek njerëzit e tragjedisë Otrantos, te njerëzit e 21 janarit, kam shkuar në shtëpi, te njerëzit e Gërdecit, gjitha tragjedit që ka ndodhur në Shqipëri, unë aq sa kam mundur, ma merr mendje, nuk i ka bërë ndonjë kryeministër shqiptar që të ketë vajtur të gjithë familjarë, sepse edhe tragjedit i kanë ndarë dhe të majtë dhe të djathë në Shqipëri. Njerëzit e vrarë, njerëzit e degu, i kanë ndarë të majtë dhe të djathë. Ai u vrarë, nuk ka i majtë i djathë. Ska më greke shqiptar për mbyllë sytë. Do të bësh drejtësi për atë që është vrarë. Vazhdo. Edhe mbyllë, Petra. Mbyllë. Mendoj se shqiptarët si popull tryqen shumë nga dhuna, dhe këta nuk po e harrojmë për një moment tragjedinë që ndodhi me Kacifa. Dhe në historinë e tyre, historia e Shqipërisë është mbushur plot me gjak dhe dhunë dhe me aknarje dhe me persekutime. Dhe ajo që më bën mua përshtypje është dëshira ose përpjekja e inteligjencës së vendit për të investuar në këtë drejtim, për të rritur nivelin e edukimit në shkollat, të thua shtetërore, publike dhe private. Afrimi i Shqipërisë me Evropën fillon pikërisht nga gjërat e vogla, nuk fillon me një revolucion të madh. Dhe gjë e parë që duhet të filloj është kuptimi çdo të thotë që njësi e mirë. Këta unë nuk e shikoj të ndodhë. Qarë në bënë mua përshtupi, unë po them këtu në ku jetoj dhe punoj, më ka rënë rasti të kem situash klientë nga kombësi nga më të ndryshme në botë. Kur më ka rënë rasti që të kem të bëjmë me shqiptarët, më bënë shumë përshtypje niveli gjuhës që ata përdorin, mënyrën se si shajnë me nene, me motër, me mënyrën më ofenduese në botë. Dhe këta ata e bëjnë me kuptimin sikur ose kanë një ide sikur kanë arritur një diçka. Dhe kjo duket shumë qartë në komente që bëhen në Facebook. Unë pak a shumë më kuptoj 2-3 gjuhë, kam idenë se të shkruajnë të tjerët dhe më bën shumë përshtypje niveli i ullët qytetar në komentet që bëhet në Facebookun apo në si thonë, median sociale. Ky është një fenomen që duhet të shqetësojë kryeministrin, duhet të shqetësojë presidentin, parlamentin, komplet sistemin shoqëror, edukativ. Këto janë të metat të mbëdha që ka një popull që tenton të ngrerë veten nga një niveli ullët zhvillimi në një nivel më të avancuar zhvillimi. Dhe rasti i Kacifës, për mendimin tim, është një rast i mirë për të nxjerrë konkluzione që shiko. Dhe ta zem se tjetri ka gabim. Marrja e jetës është e dënueshme. Në Shqipëri thonë, vraj i qenit, bjeri i qenit, zhduk e qenit, tashi greka, shqiptara, bulgara, por, gjë e parë që do thonë, shqiptare thonë, vraj. Kjo duhet të ndaloj, këtu duhet të koncentrohet fuqia e shtetit, përpjekjet madhore, qoftë dhe të besimeve fetare,
qovde i si institucioneve e shkollore. Ky është mendimi tim dhe për mua ka sifa u bë ero për ata që duan ta shikojnë si ero dhe Kacifa është më i vlefshëm për mendimin tim në një farë mënyrë, ky është një lloj krimi që po bëhet i vdekur se sa i gjallë, sepse mbrapa Kacifës ka njerëz që nuk e duan të vërtetën, do me thënë ata marrin Kacifën dhe fshihen mbrapa atij me qëllime të tjera, qoftë nga pala shqiptare, qoftë nga pala greke. Ktu është, do me thënë, si të thuash, inteligjenca njeriu. Duhet ta kuptojmë që vrasja krijon probleme dhe nga njërë erojnë të panevojshë. Kacifa do të ishte shumë mirë si kur të ishte gjallë, të vazhdonte me ngritjen e flamurit grek, të vazhdonte me përpjekjet e tia në Shqipëri, mos ishte mbyllur zemra dhe dera shtëpisë të Kacifës, ajo do të ishte gjaja më e mirë. Ata nuk mund ta kthejmë dot dhe shpresoj që kjo fatkeqësi të përdoret nga anët, si thuaç, e buta të shoqërisë, qoftë shqiptare, qoftë greke, për të arritur në një bashkëpunim më progresiv dhe drejtartme. Ky është mendimi im.